Një ekspert i huaj do të asistoj drejtorin e rëndësishme ato të departamentit thesarit në Bankën e Shqipërisë për të monitoruar dhe rritur kontrolin e brendshëm në procedurat e arkës. Ky vendim vjen pas vjedhjes së 7 milion dollarëve në Bankën Qendrore dhe është edhe një sugjerim i Fondit Monetar Ndërkombëtar. Ende nuk dihet se kush do të jetë emri i ekspertit të huaj për të përfshirë në këtë strukturë, por ai tashmë do të jetë pjesë e bisedimeve edhe me FMN-n, por edhe me këshilltarin e guvernatorit argentinasin Mario Blejer, i cili pritet të zyrtarizohet në ditët në vijim.